Zotin Taulant Balla, kreu grupit parlamentar Partisë Socialiste, në deklarat për median. Ndjekjes punimeve të kuvendit dhe besoj që bijem gjithë dakord që edhe në seancën e fundit kuvendit Shqipërisë, nene 64-65 regulores kuvendit janë thyër nga një pjesë e deputetve. Keni pasur një vendim të komunikuar nga drejtuesi i seancës lidhur me disa deputet, kujtoj këtu deputetin Edmond Spau apo deputet tjerë, të cilët kanë bllokuar foltorën e kuvendit për gjatë 5 orë e gjysmë zhvillim seancë parlamentare. Dhe në këtë kontekst sekretariati për procedurat e votimit është i detyruar të mblidhet. Po ashtu të paktën 7 deputet grupit parlamentar të Partisë Socialiste, për deputetët në fjalë, por dhe në mos gaboj, dy deputet tjerë blokues foltorës kuvendit, i është drejtuar përsëri sekretariatit për të shqyrtuar kërkesën që buron nga nenet 64-65 regulores për marrjen e masave disiplinore, sepse unë mendoj, si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, por besoj që çdo qytetar i këtij vendi mendon që rregullat janë bërë për të zbatuar nga gjithë. Regulorja e kuvendit sanksionon qartë që kur një deputet blokon, zapton, pengon marrjen e fjalës nga deputetët e tjerë në foltorën e kuvendit, masa disiplinore parashikohet në rastin fjalë nga kryetari apo drejtuesi seancës për një ditë që është dita e punës së kuvendit, dhe ndërkohë sekretariati ka detyrimin të shqyrtojë dhe marrjen e masave disiplinore. Në fakt nuk është zbatuar një prerogativ e shkruar qartë asi rregullore që komisioni, në fakt, sekretariati mund të dyfishojë atë masë. Dhe nuk besoj që është koha për të kaluar në dyfishim të masave, me shpresën që do të ketë një ndërgjegjësim nga ana deputetëve të foltores së Partisë Demokratike, dhe që duke qenë se edhe gjoja alibia se nuk po zhvillohet mocioni me debat ka rënë, të shpresojmë që në seancën e datës 23 kemi një seancë normale dhe të gjithë deputetët pastaj të marrin kohën për të përgatitur për mocionin me debat. Edhe pse ju duhet ta dini, unë jam munduar t'ua them shpesh herë, vendimi për të mos zhvilluar një kuvend ose punime normale të kuvendit të Shqipërisë është marrë qënd 10 orë dhe është bërë dhe publik. Dhe ju kujtoj këtu që në 16 janar, kur ky sesion i ri parlamentar filloi, edhe pse as McGonigal, as çështje tjera nuk ishin çështje në agjendën politike të opozitës, përsëri seancat u bllokuan. Dhe seancat besoj të bllokohen deri kur Sali Berisha të vazhdoi të bëj presion drejtësisë me këtë qasje ndaj kuvendit të Shqipërisë apo me ato të ashtu quajtura protesta e për të mos shkuar pastaj tek revolucioni i madh. Do të procedoni me ngritjen e komisionit të cilit do të implementoj. Ta mbaroj dhe përgjigjen pyetjes tjetër të klesit. Për sa i përket vendimarrjeve të grupit ton parlamentar sot, natyrshëm që në cilësinë e kryetarit të grupit un kam bërë një diskutim ose një paraqitje të vlerësimeve për mbajtjen e seancës fundit. Dhe vërteta është që me gjithë këto përpjekje obstruksioniste nga ana e opozitës ose e foltores së Partisë Demokratike, përsëri seanca e fundit kuvendit Shqipërisë ishte një seancë ku edhe çdo deputet pati mundësinë të fliste, me zhurmë pa zhurmë, po çdo deputet pati mundësinë të thoshte këndvështrimet e veta për ligjet që kishim, dhe po ashtu edhe fakti që shumica jonë parlamentare tregoi dhe njerë, do të thoja unë atë, edhe kur bëtë fjalë për një votim të fshetë, grupi parlamentari Partisë Socialiste i kishte të gjitha votat në mbështetje të kryetares kuvendit, duke refuzuar dhe hedhur poshtë një mocion për shkarkim e kryetarit kuvendit që në fakt do ju kërkoja ta lexoni raportin, sepse raporti ynë është shumë i qartë, ku sqarohet më së miri që të gjitha veprimet e kryetares kuvendit për të parandaluar ose penguar obstruksionizmin e opozitës ose një pjesë të opozitës në kuvend kanë qenë veprime tërësisht bazuara në rregullore.
Po. Ju keni deklaruar më herët që do të ngrini një komision të posaçëm.